back in boy. E ja ku erdhëm përsëri. Ja ku erdhëm përsëri. Si mai? Ja mai erdhi përsëri. Po, dhe tani nga që po gëlojnë lajmet, jo matura, jo çapo bëhet, jo mbrëmja, jo jo veza dhe dielli, jo po sa funksionon kjo metoda, dhe ne vendosëm që të marrim një mysafir që të na sqarojë mirë këtë muhabet. Kemi një mysafir sot, po kemi një mësuese kimie. Bergu ka ardhur nga shkolla e Gjuve të Huaja, nga gjimnazi i Gjuve të Huaja Asim Vokshi. Ua, se për një çast më ndali zemra tash nga gjimnazi ku kam mësuar unë. Megi Çikopana është mbiemri i fundit tani. Përshëndetje Megi, përshëndetje. Përshëndetje. O po po, unë tash nuk ndiem siklet se e vetmja ja lënd që unë nuk merja vesh në. Asnjëri s'ka marr vesh nga ne të tre kimi, që kështu jemi mirë. Jo, nga kështu që jemi në rregull. Po mos e me fizikën çoku merresh a vesh. Kuptohesh po, kimin jo mos ka shans. Ora, unë kimin e merja edhe tet, po fizikën e kisha 5. Absolute. Megi na bën ndonjë kështu provim direkt shpejt që ta kuptojnë, ja s'ka nevojë, se e dim jemi, bryllemi. H2O. Megi, si po kalon me situatën e karantinës? Ju jeni të angazhuara gjithkohës me mësimin online apo jo? Po, jemi të angazhuar gjithkohës me mësimin online. Them se ja kemi dalë mjaft mirë. Normalisht fillimi ishte i vështirë si për ne, si për nxënësit. Po, e vërtet është. Po, më pas të mësuam duke e dhënë mësim online me të gjitha format e dhënjes të mësimit online përmes WhatsAppit, me video, me Google Classroom. Por, Megi, kjo çështja e mësimit online, se duhet ta kuptoj edhe si ka funksionuar dhe si ju ka ndikuar dhe juve në jetë, sepse duke qenë edhe në kusht e karantine, keni edhe detyrime ndaj shtëpisë, edhe kemi njerëz për të kujdesur, si do qoftë. Çështja e mësimit online, a ka vazhduar gjatë gjithë ditës, apo ka pasur një orar të caktuar kur mund të komunikonit me studentët? Normalisht nga drejtoria e shkollës është hartuar një orar i caktuar, por duke qenë se jo të gjithë nxënësit kanë mundësi për të pasur internet 24 orë në 24, normalisht ato kanë dërguar detyrat edhe jashtë orarit që ne kemi caktuar. Normalisht ne kemi qenë mjaft kemi treguar mjaft mirë kuptim ndaj tyre duke i pranuar dhe vlerësuar. Pra juve ju është dashur që edhe jashtë orarit të tetorshit, ne quajm që është pjesa e parë e shkollës, ju është dashur që t'jeni në dispozicion dhe keni komunikuar sidoqoftë edhe me studentët. Po. Dhe jashtë orarit. Po, patjetër. Tani jo nga ka studenta të devotshëm, por ka dhe studenta si unë e ti. Që nuk e kanë kuptuar e kimie, kupton? E di çfarë do të thotë më. Lutem. Unë nuk e merr vesh kur e ke aty në klasë, imagjino. Tamam, jo më online. Ku janë shpërblimet? Pikërisht, sepse kjo është një gjë që gëloi. Si ka qenë pasaj reagimi i studentëve? A ka ndryshuar ndopak çështja e përgjegjësisë, sepse Megi ti jep edhe maturës në këtë vit apo jo? Unë jap po një pjesë të një klase, duke qenë se ato e kanë zgjedhur për ta pasur në vitin 12 të lënd. Por ato nuk e kanë si lënd për ta dhënë provim mature. Dhe unë kam zhvilluar procesin e mësimdhënies online me tonë deri në datën 30 prill. Okej, po e kam fjalën si ka qenë reagimi nga ana tjetër i studentëve, a janë angazhuar më shumë për të përshtatur me këtë formë sepse teknologjia për ata është shumë e thjeshtë, e kanë në duar, por përgjegjësia dhe predispozita që njeriu tregon është gjë tjetër. Si ka qenë kjo marrëdhënie? Me thënë të drejtën, përgjegjësia e nxënësve ka qenë mjaft e madhe, ato janë treguar mjaft të përgjegjshëm. Kam dërguar detyra, projekte, kam bërë teste brenda orarit që ne kemi caktuar, duke marrë parasysh që të gjithë janë online. Dhe ka qenë një feedback mjaft i mirë prej tyre. Ka funksionuar paletat, më le të quajmë kështu. Dhe mendoni ju se janë përgatitur? Po ndryshojnë, ë? Janë bërë shumë përgjegjshëm se kanë kuptuar që shkolla duhet. Po tash duhet shkolla po. Po tash se edhe se kemi dhe zyshën këtu tash. Duhet edhe ka çik lezet me bëj çik çap kënin në klasë tash. Si ta bëj humorin ai që e bën zakonisht online? Ja pyet zyshën. Bën shuka. Ka nga këta që bëjnë kështu si të shkafët? Ka nga këta njëshat, ë? Kanë gjithë formën, po. Bëjnë këshu shpërndarje memesh gjatë mësimit me njëri tjetën, sa të duash, a? Jo, kanë grupet e tyre private për atë punë. E marrin vetë, e kanë kriju dhe ata i grup me njëri tjetërin. Normal. Si ka thënë Olga, ky breziri me 7 falgjull lindni. Pastaj nga ana tjetër kemi marrë veshje tani do të hapen edhe shkollat apo jo. Kur ishte data e hapjes? Është me 18 maj. 18 maj, po. Janë
Gjitha masat nga drejtoria e shkollës, është disinfektuar shkolla, është bërë skica për hyrjen e maturantëve nga obori i shkollës deri në klasat përkatëse me një distancë prej 2 metrash. Klasat janë nga 10 zonës. Okay. Mësuesit i japin mësim lëndët e provimit të maturës, pra gjuhë huaj e parë, gjuhë tërësia, matematika dhe lëndët me zgjedhje. Kanë bërë planin e tyre për dhënien e mësimit online gjatë këtyre 2 javëve, pra nga data 4 maj deri në 15 maj. Temat janë përsëritje. Dhe gjithashtu i njëti plan përsëritje do të jetë për të vazhduar gjatë rikthimit të këtyre në shkollë nga data 3. Apo këto 2 javët derisa të hapet shkolla janë fokusuar më shumë tek lëndët që do të jepen në provim? Po, normale. Dhe gjithë pjesa tjetër nuk është prioritet matura sepse normal. Për pjesën e shëmbyllur, po. Në qartë. Po, dhe testi do jetë me alternativa, u tha. Do funksionojë në të tillë formë. Un kam mbaruar vetë gjimnazin e gjuhëve të huaja. Hamiti. Dhe tmerri i vërtetë atij gjimnazi kur vjen puna te provimet e maturës, është sepse ti jep një lëndë që është matematika, të cilës kur ke hyrë në atë shkollën i e shmangur. Sepse e bën vetëm një vit. Prandaj erdha. Prandaj erdha mos e bëj. Dhe tek të vjen në provim. Tani ato e bën të 3 vitet matematikën, vetëm kiminë dhe biologjinë e bën vetëm në vit të parë. Dhe vetë klasa e seksionit franceze bëjnë në vitë parë dhe në vitë dytë. Dhe që se ndryshuar koha. Sa mirë që e paska mbaruar më përpara. Po paska një protokoll të qartë dhe se si do të hynë në klasa studentët. Pastaj, nga në tjetër, vetëm letërsia dhe matematika dhe jepe dhe në shkolla apo do të ketë dhe mësimet të tjera? Jo, është gjuhë huaj e parë, është gjuhë letërsia, matematika dhe lëndë që ato kanë zgjedhur për provim lëndë me zgjedhje. A pra ata nuk do të bëjnë, nuk do të zhvillojnë lëndë të tjera që janë jashtë provimeve të maturës? Jo. Ah, okay. Jo, është prioritet, pra janë këto konsultimet more jon nga si mban mend ti. Okay. I ka harruar, i ka harruar. Na ka dalë na shti mjekra. Ja, ta pyesim tani çfarë datë është sot, kapiten? 12, jo. 6? 6. E gjetë. Skleroza, mi skleroza. Aman me qafsh. Mirë, mirë. O, Megi, na tregojnë çik si e kalove gjithë këtë periudhë karantine. Po pra, që ke bërë ndonjë gjë interesante, ndonjë film, ndonjë libër, kam shijuar në maksimum rritjen e vajzës time, ajo është 20 muajshe. Ka një bjëmde të vogël. Edhe 100, edhe 100. Faleminderit, vetëm gjë që po shijoj maksimalisht është kjo. Pastaj pjesa tjetër dihet. Aty në shpi, gatuna i gjë. Me studentët e. Po, e, duhet. Po, prandaj po thosha, sepse, sidomos edhe nënat, për fatë keqë në shoqërinë tonë, kryesisht maskiliste, janë të detyruara që të kujdesen për edhe për fëmijën, pastaj të bëjnë edhe me fëmijët e botës. Edhe me po, por shiko, ajo prandaj është aty ku është, sa i qetë është. Edhe të tutën dhe të botës. Imagjinonë mësuese, Mirë Megi, ne do të të pyesim edhe për temën e ditës sot. Kemi një temë dite shumë intrigante. Shumë serioze. Cilin VIP? Ki kujdes Megi kur përgjigjesh. VIP do të doje të kishe kryeministër. Ne u munduam që ti mendon ndërkohë. Ne po mundohemi që të gjejmë alternativa femra, se para punës na duhet një lidera femra në Shqipërinë tonë, se meshkujt e nderuan, e nderitën. Kështu që presim edhe alternativën tënde. Mund të thuash edhe dy po thuash, ë? Dgjoj, edhe po kërciti tavanin nga sipër, mos u bë me rak se nuk ja themi njeriu. VIP-s edhe i drama, po ju më tha që është spej. Ka bërë, e bërë atë. Një që s'ka qënë. E provuam. Po, nuk e di, duhet nga politika, jo. VIP, një kopilar, një balerinë, Nada Oxha, për shumë. Po, ta urdo e gjeti kja. Të e Nada Oxha? Një balerin? Do ishte super, një balerin. Do ishte super, po them edhe gjithë populli do ishte fit. Yes. Megi, ne të përshëndesim, faleminderit që ishe me ne. Ju urojmë shumë suksese dhe dim shumë mirë që nuk është e lehtë për asnjërin nga ju. Ju falenderojmë sigurisht në emër të gjithë shqiptarëve, sepse së bashku me persona të cilët janë pjesë e shërbimit shëndetësor, edhe forcat e rendit, por edhe mësuesia janë sigurisht njerëzit që i kanë dhënë shpatullat këtij shteti, le ta quajmë kështu dhe po mundohen ta bëjnë të ecin përpara. Faleminderit që ishe me ne, Megi. Mirupafshim. Mirupafshim.
Kështu ti. E kështu ja e sjaruan dhe këtë çështjen e maturave. Ajo, se... jo më jo, unë jam prapë zgjënjur, po po më kanë po si. Po me alternativa u bure, disa kopjon çik më kollaj. Këto janë, këto janë dy gjëra, dy pengje. Siç na i dhatë ne me alternativa që kishim dashkë. Me shkritet me shtjellime. Shkencë terror, jo shkencëtar, po shkencë terror do kishim dal dhe e dyta pengu i madh. Më vjen shumë keq për të brezë, i cili nuk do të mund të luaj dot me miell dhe me pesë. Ajo do ngelet gjithmonë në memorien në zhgënjim. Ato ne nuk e dim akoma. Basi lirojnë çik gjëra. Jo, nuk lirojnë gjërat fare, lirojnë thjesht nga trut. Dhe japin drejtim. Un propozoj. Kaq po them, propozoj që ky brezi, ta bëj kështu hold këtë festën. Do të festoj bashkë me të fëmijët antë të vitit që vjen. Që të bëjmë më shumë, ton. Edhe të vi Tirana era kek pasaj. Shkojmë tek ana tjetër.